Po i kërgjoja ne. Alo, Stacy, si je? Ja, se po vi me avion privat, po, ma ka ble i dashuri, po. E me mirë se është, e kam kështu me lekat e të dashuri, merr me hotele, me gjona. E, po ja, se po ule, po ky shoferi nuk po më rehat. O xhaxhi, dhe ikësh i çik, lutem, s'është vendi im ky. Oj ky. Pritë se do ulem unë një herë. Është shofer ai e piloti, qa quhet, piloti me piloti, jo zoti madh. E, nuk e di se qa, nejse, ja se do vi shpirt, ja për pak minuta, për pak orë jam atje. Mirë shpirt, haj, të puq, ciao. Mirë pafshim, mezi po pres, do knaqemi. Hajde. Ah, gjas me avion privat una. Oh, zoti madh. Se gjeta një të dashur ashtu si s'më mori njëri mua. Ku e kam? Ua, kam marru karikusin, do fike telefoni. Ha, gjaje, i lumtur tashi. Ta lirova venin. Oj ky. Ku do ulem unë? Këtej, ku jam? Më kam fut në fund të avionit, o zoti madh, nuk të merren mend. Se sa unë kam frikë fluturoj. Kanë ule edhe në fund të avionit. Ti them nej stewardeze. Që ka gëqune. Sa i mirë që ka. O djali, mund të ulem aty te ti se këtu nuk e di, nuk ndihem mirë, po më merren mend. Ke të dashur, e po mirë se unë s'do të bëj gjë, ke të dashur ti, punë e madhe. Edhe unë kam të dashur. Oj kë. O po, çfarë të bëj unë? Mirë, nejse, hajt. Faleminderit që ndoqët të videon, që se ju pëlqeu, jepini like, share, comment, edhe follow këtu në TikTok se ndihmoni shumë. Edhe në Instagramin tim, Brendolika. Hajt, ciao.